Atentati me armë zjarri ndaj 51 vjeçarit Ardian Gjeloshi në Gurës të Kurbinit, ku mbeti i plagosur ky i fundit dhe u vra ekonomisti i firmës Selman Mihana, vijon të mbetet pa autor. Në deklarimet e tij para hetuesve, teksa ka treguar dinamikën e ngjarjes, biznesmeni Gjeloshi ka mohuar të ketë konflikte, duke mos orientuar grupin hetimor drejt një piste. Ndërkohë, për gjatë dy ditëve janë shoqëruar dhe marrë në pyetje një numër i konsiderueshëm personash, të cilët mund të kenë ndjenjë rreth ngjarjes. Pista kryesore e hetimeve është përqendruar tek hasmëria, e cila lidhet me një ngjarje të ndodhur në vitin 2002, ku mbeti e vrarë një grua dhe u plagos një efektiv policia, dhe të dyshuar për krimin kanë qenë 51 vjeçari Gjeloshi së bashku me vëllain e tij. Gatërsia e veprimeve hetimore ka dyshime të forta se autorët mund të kenë qenë vrasës me pagesë që mund të kenë ardhur nga zona e Krujës dhe më pas janë larguar përmes rrugëve dytësore me një automjet Rang Rover me ngjyrë të zezë, i cili rezulton të jetë i vjedhur. Lëvizjet e tyre janë filmuar nga kamerat e sigurisë në zonë, por nuk është arritur identifikimi pasi mbanin maska.